Mary Edith Durham, ka 75 vjet që është ndarë nga jeta. Mbretëresha e maleve i kushtoi jetën e saj çështjes shqiptare, pavarësisë dhe bashkëpunimit mes vetit të shqiptarëve të kudo ndodhur. Ajo u mirëprit nga malësorët. Përshtypjet e mbetura nga Shqipëria aso kohë ishte tradita e burneshave shqiptare. Gjatë rrugëtimit të saj në male, Durham vizatoi atë që pa. Kontributi i saj dhe fakti që vizatimet janë bërë edhe nga fotografitë, por janë bërë edhe direkte. Kemi të bëjmë me një gjë që është shumë originale, sepse vizatimi janë të bërë drejt për drejt. Shumë nga punët e Durham i janë dhuruar akademive të koleksioneve pas vdekjes, dhe dokumentet e saj sot mbahen ndër muzet më të rëndësishëm në Londër, përfshirë edhe atë antropologjik. Edi Durhami pak një si një ndër menaxherët më të shkëlqyera të trashëgimisë kulturore jo materiale shqiptare. Dhe pikërisht gjatë rrëfimit të Shkodrës, nëse ne duhet ta dim, ishte ajo që i shpëtoi shqiptarët nga uria. Në këtë përvjetor të saj, Muzeu Historik Kombëtar mblodhi kumtesat e disa studiuesve në një botim kushtuar Edith Durham. Është parë jo vetëm kontributi i saj politik, por dhe kontributi i saj kulturor, kontributi i saj në antropologji, kontributi i saj në muzeologji, përshkrimi i saj i kryengritjeve shqiptare të viteve 1911-1912 dhe kështu me radhë. Sipas studiuesve, albanologjia shqiptare i është në borxh Durham, e cila udhëtoi, shkroi e vizatoi përgjatë shqiptarisë.